إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falendrojmë të madhin Zot me falendërimet më të plota siç meriton madhështia e Tij. Falenderohet O Zot, hyjnë ty të lutemi, na fal dhe na mëshiro. O Zot, hyjnë ty të lutemi, tek Ti drejtojmë lutjet edhe përgjërimet edhe kërkesat tona. Na mëshiro, Ti je më i madhi mëshirues. Na fal mirësinë e kësaj jete dhe të jetës tjetër. Nuk ka Zot tjetër që me drejtë meritojmë lutjet dhe adhurimin përveç Teje. Ti je Zoti i qeve dhe i tokës, nuk ka të ngjashëm dyje askund dhe kur ndonjëherë. Dëshmojmë se i dashur i Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhalla xhelaluhu, dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzinë. O Zoti ynë, dërgoi atij salavatet dhe selamet tona si më i miri njeri dhe më i miri profet. O Zoti ynë, dërgoi atij salavatet tona dhe lutjet tona, familjes ti dhe shokëve ti dhe të gjithë besimtarëve dhe të besimtarëve të sinqertë, cilët mundohen të ecin në hapat edhe rrugën e tyre deri në ditën e fundit që do të ketë jetë mbi sfumaqin e tokës. I madhi Zot Allahu xhalla xhelaluhu caktoi që i gjithë njerëzimi të shtohet dhe të kenë prejardhje nga nëna dhe nga babai. Siç edhe caktoi që prej negative të ti të mëdha është që ti furnizoj njerëzit edhe qiftet me fëmijë. Ti furnizoj ata me pasardhës dhe kjo është një nga begatit dhe nga mirësit më të mëdhaja që Zoti mund t'i falë njeriu. Është nga begatit, ashtu si që është begati, mirësia e shëndetit. Ashtu si që është begati, mirësia e pasurisë. Nga begatit më të mëdhaja është edhe mirësia e të pasurit, pasardhës ose fëmijë. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar. E i madhi Zot krijon atë që dëshiron ai dhe për krijesave për zgjedh atë që do t'i begatojë me begatitë ndryshme. Por i madhi Zot i lavdëroi besimtarët të cilët kujdesen për këtë mirësi të madhe, pra për pasardhësit e tyre dhe për fëmijët e tyre. Siç tregon në Kur'an se edhe profetët e të madhit Zot, paqja e Zotit qoftë me to, ishin të tillë që luteshin që Zoti t'i japi pasardhës edhe fëmijë. Tregon për Ibrahimin, të madhin profet, paqja e Zotit qoftë me të, i cili lutet edhe thotë: Rabbi hebli min as-salihin. O Zot, ty të lutem më dhuro pasardhës të devotshëm. Ndërsa për Zekeria tregon: Rabbi hebli min ladunke dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Ngrem lutjen e tij Zekeria alayhi salam. E kur nuk e hum shpresën prej Allahu xhalla xhelaluhu në lutjen e tij dhe shumë këmbgulës, megjithëse në mosh thyer dhe thotë: O Zoti, e dëgjuesi i lutjes time, prandaj të lutem ty që nga ana jote të më dhurosh pasardhës të devotshëm, pra një pasardhës të mirë.
Deri sa Allahu Gjelle Gjelalu i lafdroj dhe rob të ti që i ka të përzjedhruj të ti që i quat i Ibadur Rahman, rob të mëshiruesit, të gjithi jemi rob të mëshiruesit, për Zotit desh të thoshti sa ato rob të cilët i deshi Allahu Gjelle Gjelalu dhe do t'i mëshiroj, kam disa cilësi, wa Ibadur Rahman i ledhina jemshuna ale l'ardi hevna, wa idha khatabe humul gjahinune kalu selama. Dhe robë të mëshiruesit, robë të atil që i donë Allahu Gjelle Gjelalu, janë ata që hecim me qetësie dhe me butësin si përfaqin e tokës. Hecim me thjeshtësie dhe pamendje madhësi, e kur ignorantët dhe të padishmit ju flasin atyre dhe ju drejtohen me shprejet ndryshme që ofë të ofenduese apo fyese, ato thonë selama, thonë paqe. Dhe një nga cilësit që Zoti e përmendi në surën Furqan për këto njerëz, që shumë i donë Allahu Gjelle Gjelaluhu është, o lëdhine e vulluna, rabbena, heblena min e zvajgjina, o dhurriyatina, kurrët e ajunin, o gjahalna, lil muttëqine imama. O Zoti yllë, ty të lutemi, pra janë rabë të mëshiruesit, ata cilët thonë, o Zoti yllë, ty të lutemi, prej bashkëshorëve ose bashkëshorëve tona, dhe prej pasardhësve tanë, o Zoti, edukoj ata, edhe bëj të devotshëm që neve të kënaqet zemra, shpirti dhe shikimi duke i parë ata pra, se si ecin edhe edukohen në devotshmëri, e Zoti i Madh na bëj neve prijes në devotshmëri. E në këtë begati të madhe pra që është begatia që Zoti i dhuron pasardhës dhe fëmijë, njerëzve, i lartësuar e Allahu Xhelle Xhelalu caktoi që dikujt i fali meshkuj dhe dikujt i fali femra. Hua lëdhi ju sawiru kum fil arhami kejfe jesha. Êshtë Allahu Gjelle Gjelalu, aji cili jetë formën edhe jetë gjithin që në barkun e nënës prapër ato që do të lindin. Gjithashtu thot edhe më qarta si në Kuranin famlar, jetë burime jesha u inata, o jetë burime jesha u dhukur. Allahu Gjelle Gjelalu i fal dhe i dhuron prej pasardhësve ati që do femra dhe ati që do jetë meshkuj. Pra është Allahu Xhelle Xhelalu ai i cili zgjedh gjininë e fëmijës tënde dhe është ai i cili cakton se çfarë do të durojë ty, sa do të jetë numri i pasardhësve tuaj, edhe se si do të jenë ata pra të ndarë në meshkuj apo femra apo do të jenë përzier. E Allahu Xhelle Xhelalu i cili e ndau këtë çështje dhe nuk i la në dorë robit që të ndërhyjë ose të ketë mundësi që të zgjedhë tek fëmia e tij. Neve na deshin dhe na tregua dhe deshin na thotë se dikujt i fal meshkuj ose dikujt i fal femra, por se që të dy këto gjini janë shumë të rëndësishme edhe janë shumë të domosdoshme që të plotësojmë njëri tjetrin edhe të vazhdojmë për arritshmëria e njerëzimit. Ndërsa në periudhën e ignorancës para islamit, arabët përpara se të vi Shqipëria dhe para se të vi islami që nderohet me këtë fe të madhe, ato që nuk i njihte kush i quanin si beduinët ose njerëzit e pa integruar të shkretirës, ato kur i jepte Allahu Xhelle Xhelalu fëmijë me qeli femërore, ato ndjeheshin për buzës ndaj kësaj mirësie dhe begatie shumë madhe të Allahu Xhelle Xhelalu. Prandaj Zoti e përshkruan këtë gjendje në Kur'an dhe thotë: "Wa idha bushira ahaduhum bil untha, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al-qawm min su'i ma bushira bihi, ayumsikuhu 'ala hunin em një dusuhu fit të rabë." Allahu Gjelle Gjelalu të regon se sa shumë i pat mashtru edhe sa shumë i pat poshtru shëjtani i malkuar, dhe eri sa kur i malë të thot të falë një fëmi, pra të falë qofta jo femër apo qofta mashtu, në momentin që i falë këtyre një fëmi me që një femërore, atëherë e këto thonë ishin të tilë që kur ju jepe i lajmi edhe përgëzimi edhe ju jepe haberi atyre se ka falë më Zoti femër, atëhera ato i natoseshin edhe bëheshin për buzës në vetvetet e tyre, pra në shpirtin e tyre. Ndërsa, me vetvetet e tyre kishin një nga dy zgjedhje e cila i shkonte në mendje, ata mbaj fëmijën në femër, edhe ta mbaj me përkullje, edhe ta mbaj me përçmim, sepse ishte përçmim, kështu e kishin ushqy këtë ide, që kënjëri tjetër,
apo ta varrosi atë të gjallë në tokë. Pra shkon të çështja deri në ekzekutim, ndërsa i madhi Zot ato i qortoi haptazi dhe i tha atyre se do të ketë një llogari shumë të ashpër për ato njerëz të cilët sillen keq me bijat e tyre edhe me fëmijët e tyre që janë të gjinisë femërore. Derisa i thotë në Kur'an: "Wa idhan al-mawqudatu su'ila bi ayyi dhanbin qutila?" E kur foshnjët femra pra do të pyeten ditën e gjykimit se kush ishte krimi edhe kush ishte mëkati që ato u varrosën gjalla edhe u vran pra aq në formën më makabre. Vëllezër të nderuar, prandaj edhe profeti alayhi salatu wassalam u dërgua me mision shumë të madhë dhe një nga pikat edhe një nga çështjet e misionit i ishte pikrisht që të hyje këto koncepte të prapambetura dhe këto koncepte hiq pashpirta dhe hiq njerëzore, pra këto koncepte të cilat ishin deviju komplet pra një ideologji dhe një popull të tërë. E profeti alayhi salatu wassalam ishte shembulli më i mirë edhe shembulli më i lartë tek fëmijët e tij, pra tek vajzat e tij. Derisa edhe sot vëllezër të nderuar do të shohësh se ka pasur edhe vende të cilat janë vende shumë të mëdha në botë, të cilat pra siç e regjistrohen në një vend për shembull India, në 10 vjet ka pas 6 milion aborte vetëm për shkak se kur kanë shku me pa fëmijën atje tek pajisja e mjekut e kanë pa që ka qenë femra dhe kanë thonë do ta heqim sepse akoma kanë konceptet të periudës para ignorancës pra dhe para islame edhe të një periudhe e cila ka qenë e errët. Konceptet të cilat nuk i shërbejnë fare njerëzimit dhe nuk janë fare islame dhe as pak njerëzore. Ndërsa, mere një për statistikë, me vitin 2011, në gjithë botën ka pas 22 milion aborte për arsyet ndryshme, qofë për smundje, qofë për dëshira, qofë pra për partnerësi, e për dhe gjitha pra këto arsye ka pas 22 milion aborte, të cilat i takojnë me qenë çdo ditë nga 115.000 aborte, pra nga 115.000 aborte në ditë për çdo ditë në të gjithë botën. Andaj profeti alayhi salatu wassalam, paqja e Zotit qof me të, përgëzonte lindjen e vajzave, ndërsa po të shohësh dietari i madh i Islamit Imam Ahmedi, Zoti e mëshiroft rahimahullah, kur e përgëzojnë edhe i vin lajmin edhe i thonë që nusja jote lindi vajzë, thotë elhamdulillah, falënderimi i takon Allahut që më fali mua vajzë, se me të vërtetë profetët kanë qenë baballarët e vajzave. Të gjithë po thuj se profetët, po thuj se të gjithë profetët kanë qenë baballarët e vajzave. Në hadith vërtet, profeti i dyni madhë, paqja e Zotit qoftë me të, shumë qartë azje e thot duke i përgëzu ata të cilët i ka falë Allahu Xhelle Xhelaluhu vajza. Thot ati që i jep i madhi Zot dy vajza. Ati që i jep i madhi Zot dy vajza. Dhe ai i rritë dhe i edukon ato me kujdes, me amanet. Allahu Xhelle Xhelaluhu do ta bëjë që ky shërbim ndaj vajzave të ti të jetë mburoj nga dënimi Allahut, pra të jetë njëri i xhenetit, pra të jetë për xhenetive. Derisa dikush e pyet edhe thotë i dërguari Allahut, vetëm ai që ka dy, po ai që ka vetëm një vajzë. I thot profeti alayhi salatu wassalam, edhe ai i cili ka vetëm një vajzë e fiton këtë mirësi, pra kujdesi edhe rritja e vajzës derisa të arrijë në moshën madhore me edukatën më të mirë dhe me moralin më të mirë, me edukatë fetare dhe me besim, ajo do të jetë mburoja e tij nga dënimi i Allahut xhelal xhelaluhu. Transmeton Imam Muslimi në hadith vërtet pra se një ditë tek shtëpia e profetit alayhi salatu wassalam vjen një nën me dy vajzat e saj të vogla që trokasin. Troket në derë dhe i dërguari Allahut paqja e Zotit qoftë me të nuk ishte në shtëpi, nuk ishte në banesë. Ndërsa te bashkëshortja e tij Aisha, Zoti qoftë i kënaqur me të dhe i shikon pra tek dera dhe i pyet se çfarë doni. I thot nëna e dy vajzave që i shoqëron të pra me vetën e saj, thot për Zotin, thot pasha Allah, unë kam dy ditë që as unë dhe as vajzat e mia nuk kemi vënë gjë në gojë. Kam dy ditë që as unë dhe as vajzat e mia të vogla nuk kemi vënë gjë në gojë. Atëherë thot, a ke diçka që të na ndihmosh?
Yuna isha me njëherë pra me shpeci yun banese, edhe shikon që të gjej pak nga ushimi dhe në shpin profetike të ndërruar vlezër nuk gjenë vetëm se tre urë në Arabia. Në shpin profetike, në banese profetike nuk gjenë vetëm se tre urë në Arabia. I merë ato me shpeci pa u menufare dhe shkon të dera që tja japi, kësaj fukareshe, kësaj njëriju nevojtar, pra, sepse vetëm të kishtë. E dite shumë një që kja nuk doja mbyllë të urinë, edhe nuk doja nërgote, pra, ata sprogë që i kishtë rëmë, por se do të kaq ka mundësi që të bëjë dhe kaq bënë. A ka mundësi që neve në këtë moment të një, sa së njëni prej nesh, nuk është këtë qendje që të ketë dy dita dhe aji dhe mita dhe pa hëngër, edhe nuk është këtë qendje që të ketë kesh pija dhe dhije. A ka mundësi ta falenderojmë Allahu në gjellë gjelalu për të mirat që nga ka dhënë, o Zotë ty të qofshim falen, alhamdulillah. Atëherë vlezër të nderuar jemi tre burma. Nëna jemi një urmë, një rëzvajzë, një urmë arabie, sa që është urmë arabisë e fokët, vajzës tjetër dhe një e mbanë për vete. Ndërkohë që vajzat e uritural e kulufisin me njëherë, pra e kalen me njëherë urmën, dhe i shkon dora instinktivisht që ti marën urmën tjetër nënës që të dyja i ishja në djadalanë në shikonte. Edhe që ditej, në këtë moment, nëna i shikon vajzat, edhe çfarë të bëjë? A ta përcjelli ta fusi ngoj urmën apo t'ja japi vajza vetveta. Luft me vetveten e saj se siç ato nuk kishin ëmër dhe kjo nuk kishte ëmër. Por dashuria e nënës e mund edhe të i kalon nevojën ose urinë që ka njeriu. Atëherë Zoti mëshiron nëna tona, o Zot mëshiroj Zot nëna tona, atëherë ajo e ndan urmën në dy pjesë dhe i jep gjithë secilës vajzë nga një gjysmë në urmë, se mbase kjo do i ndihmonte edhe pak vajzat e vogla. Çuditët Aisha radhiyallahu anha i bën shumë çudit. E kur vjen profeti alayhi salatu wassalam i thotë i dërguar i Allahut, kush ndodhi sot të merri dikush, edhe i tregon ngjarjen me detaje siç kishte ndodhur dhe ishte shumë e prekur. Ndërsa i dërguar i Allahut i thotë Aisha thotë, o Aisha thotë ajo vepër që ka bërë nën për vajzat e vet, thotë ka ruajtur nga dëmimi i Allahut dhe ajo do të jetë banore e xhenetit. Ajo vepër pra një kokën hur që e bën për fëmijën tënd në atë moment dëmshurie dhe ky për kujdes i madh. E rrumë në të nga zjarë i gjenemit edhe bënë për i banorëve gjenemit. Vetë profeti, paqja e Zotit, qofë me të interonte dhe i respektonte shumë vajzat e veta, por edhe shokët e ti këshilonin njëri tjetrin, kur shikonin që ka diçka kanë këtë drejtim, ose ndo një mendimi periudës para ignorancës, para islamet, ignorancës para islamet, dhe i risa ka ndodhur që Amr ibn al-As i hyrë një dikë të Muawija ibn Abi Sufjan. A i ishte prisi besimtarve dhe e gjenë prisin e besimtarve, kishte vajzën e ti të vogër që i kishte gjuajtur, i kishte vënërmën, a ishe kishte në prerë. E poloste me te dhe buthe e shtërgonte, dhe i risa e shefa Amr ibn al-As dhe i thotë, o prisi besimtarve, largoje, thotë vajzë, thotë mos afroj shumë, mos rriduk i baj shumë ledhe dhe aj shumë lajka, sepse ato të lindin nesër armikun dhe të larkin të apën të afërt. Ndërsa Muawija ibn Abi Sufjan i thotë shokut ti dhe shokut profetit alayhi salatu wassalam si që ishin të dypra, thotë bitë se ma kulte, vallaj i thotë nuk e fol drejtë dhe ke fol fjalë të rëndë, thotë pasha Allah, thotë nuk ka, thotë në kohën e smundjes, që të kujdeset dikush më shumë, edhe në kohën e vdekjes që të qaj dikush më shumë, edhe të preket dikush më shumë, edhe nuk ka, thot, njeri, thot, që t'jetë më një respektushëm edhe më i dashur për plaku, edhe më i butë edhe më i mshirëshëm e fmijën, se sa vajzat. Pashka Allah, thot, nuk ka, thot, se sa vajzat jetë dikush tjetër. Atëherë, e mori edhe e shtrëngoj edhe i herë fort në krarore edhe të puthi vajzëve t'i vogël, dhe i sa Amr ibn al-As i thot, vallaj i thot, le kadhe dhepte ma bi ala bënati. Vallaj i thot, ma ke largua dhe mu thot me këtë që the, thot, ataj që kisha dhe unë thot nga i vajzëve t'mi, apra,
Zoti qoftë i kënaqur me dy shokët e profetit alayhi salatu wassalam. Vetë profeti alayhi salatu wassalam ishte shembulli i mirë siç thon. Ishte shembulli i lartë me Fatimen, me vajzën e tij. Tregon Aisha radhiyallahu anha bashkëshortja e profetit alayhi salatu wassalam. Thotë ishim mulur me profetin të dërguarin e Allahut dhe po qëndronim në shtëpi thot kur pa pritur hyri Fatimia. Për Zotin thot, e ecura e saj nuk ndryshonte as pak dhe nuk i kishte lënë as gjë të ecurës profetit alayhi salatu wassalam. Derisa u ngriti dërgumi i Allahut, u ngrit për vajzën e tij pra, e puthi mballë dhe e mori dhe e uli në vendin e tij afroi. Respekt, mirësjellje, butësie dhe dashuri për vajzën nga një prind i mirë siç ishte profeti alayhi salatu wassalam. Vjen një ditë Fatimia radhiyallahu anha tek shtëpia e profetit alayhi salatu wassalam me babait saj. Dhe troket në derë që të flasim me të dërguarin e Allahut që të gjejë dikë që t'i shërbejë familjen e saj se nuk e përballonte dot punën në shtëpinë e saj nga ngarkesa që kishte. E nuk e gjen të dërguarin e Allahut. Por se gjen Aishën dhe i thotë që kështu e kam hallin edhe kështu e kam punën. Kur vjen i dërguari i Allahut, njeriu i njerëzit, komandanti, udhëheqësi, ai që zgjidhet të gjithë problemet dhe mban të gjithë peshën e ummetit, kthehet në darkë shumë i lodhur nga aktiviteti i ditës dhe nga të gjithë ato veprime që kishte bërë pra punët e mira dhe veprat e mira, duke zgjedhur ato të njerëzve, duke marrë punën, duke kryer pra obligime, duke bërë ato përgjegjësitë një parë shteti, e gjitha me radhë shumë i lodhur ndarve. Kur i thot Aisha, i thot që erdhi bija jote Fatimia radhiyallahu anha dhe donte një person që t'i shërbejë në shtëpi, pra një vajzë që t'i shërbejë në shtëpi se nuk përballonte dot punën ose ishte shumë e rënduar, atëherë i dërgumi Allahut babai nuk ul këta zetë e veni shtiha se ka kohë dheri nesër dhe faktikisht mund kishte kohë dheri nesër. Nuk e zuni veni pra dhe nuk e rike shpirti dheri sa shkoj me një herë edhe shkoj të takoj Fatimen pra dhe të vizetoj për këtë qështje. Ndërsa në një rast tjetër kur shkon të kështia pa e të sti profeti alayhi salatu wassalam, basja jo ishte martuar edhe ishte pra me bashkëshortin e saj në shtëpi. Shkon troket në derë dhe i thot, ku e ke bashkëshortin? I thot, o i dërguar e Allahu të babë, thot, u mërzit thot, diçka më muthët dhe hiku i mërzitur nga shtëpia. Imaginoni meraku i pritit dhe meraku i babës, nisët që të kërkoj Aliun radiallahu anhu. E kërkon edhe e gjenë xhami i cili ishte shtrirë aty në xhami, e shpatat ishin bo me rënë, pra sepse ishte shtrirë, ishte i qik i mërzit, gjona që nodhin midis familjeve, dikush mund bojë për momentin, mund jeti ngarku, mund ashtu, qëra të vogla që ndodhin të gjithë, se të fund fare ne dhe jemi të gjithë njerëz. Atëherë, profeti alayhi salatu wassalam me butësie dhe me shaka e shef që ishte bërë me rënë, shpatat dhe thotë, fumja e baturau, qohu, thot, o ti shoku ose miku i dheu, që e shtri aty dhe qohu dhe filloj pra me butësia dhe me shaka që ta marri deri sa shkoj dhe i rregulloj me njëri tjetër. Unë i them këto vëllezër të nderuar sepse ka sot, të tillë që mendojnë se kur vajza martohet edhe shkon ke shtëpia e saj, atëherë nuk ka më përgjegjësi as baba as nona dhe as njëri. Duhet me pas pra përgjegjësi, sepse ndodh që për djemt që kanë për shembull në shtëpi kujdesen shumë derisa vajza mund të jetë edhe në vështirësi ekonomike. Mund të jetë pra, nuk di gjë, ka shku ke shtëpia vetë, ka burrin e vet. Jo vëllezër të nderuar, nuk është kjo edukata, edhe nuk është ky morali që neve na ka mësuar feja jonë e madhe dhe profeti jonë i madh sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër, edhe motra muslimane duhet që të tregohemi të dashur me bijat tona, edhe duhet të tregohemi të dashur me motrat tona, duhet të tregohemi të butë edhe në momentin që ato martohen dhe shkojnë tek shtëpia e vet, ajo mbetet pra bi edhe mbetet motër me lejen e Allahut xhelle xhelaluhu. Elu Zotin na falë dhe na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin wa nusalli wa nusallimu ala rasulil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Ai i cili është besimtar beson Allahun edhe ditën e gjykimit, nuk mund të ndodhi ndryshe vetëm se kur i jep Allahu xhelashanu një fëmijë qoftë mashkull apo femër ai duhet të gëzohet.
duhet gëzohet pavarësisht dëshirave që ka gjithë se cili prej nesh. Derisa Allahu xhaleshanu ka caktuar për ty një dhuratë tillë, ne dhe bëjmë dua që të japi Zoti atë që na do zemra dhe atë që na do shpirti, ose atë që mendojmë neve se mund të jetë më e dobishme ose më e nevojshme për ne këtë jetë. Por se kur Allahu xhaleshanu ta ka dhënë dhuratën, atëherë duhet të falenderojmë shumë Zotin. Dhe kur mos ndodhi që ti i fusësh pra mërzi ose pakmajzi, japësh pakmajzi bashkëshortes tënde, sa akoma prej saj nuk e marrë një djalë ose nuk e furnizuar me djalë, sepse nuk është në dorën e saj, është në dorën e Allahu xhelle xhelaluhu. Vëllezër të nderuar, si mund ndodhi prej besimtarit kjo gjë? Kur neve po themi se kur një femër është vajzë, ti si prind kur kujdeshesh për të fiton xhenetin dhe është mburoja jote prej zjarrit, dhe kur ajo është bashkëshortë neve, kemi obligim nga feja që të kujdesemi për bashkëshortet tona dhe të fitojmë xhenetin Allahut me kujdesin e bashkëshorteve. Gjithashtu e dim shumë mirë se bashkëshortja është gjysma e fesë së bashkëshortit. E kur ajo rritet edhe bëhet akoma më tepër dhe bëhet nën, ne e dim gjithë se respekti ndaj nënës dhe dashuria për nënën ka hyrën e xhenetit, se është një derë atë në xhenet që quhet Birrul Walidejn. Është pra respekti ndaj prindve. E vllai im, çfarë mund të thuash ti për një krijesë që krijoi Allahu xhelle xhelalu dhe ka gjithë të mirësi, lum për atë që përfiton për këtyre misive? O Zot ynë, ty të lutemi na ruaj neve nga çdo e keqe. O Zot ynë, ty të lutemi na fal neve devotshmëri, fal devotshmëri pas ardhmëve tanë. O Zot ynë, ty të lutemi na pastron neve në jetën dhe na kthjellon neve qëllimet tona. O Zot ynë, ty të lutemi na dhuron neve pasardhës devotshëm dhe të dobishëm, si për vetveten e tyre, si për familjet e tyre, si për vendin edhe për vatanin e tyre. O Zot i ynë, ty të lutemi bëj lobishë pastarzit ton për fenë e tyre, o Allah. O Zot i ynë, ty të lutemi na ruaj neve dhe pastarzit ton nga dënimi jot, nga zjarri i xhenemit. Amin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Zoti ju nderoft dhe Zoti ju shpërblet.